Ju thua, djemëve? Qo, unë jam i rridur i fundit i gjashti dhe kam shumë dërim për rëzë që kam bërë për i dhe mi, po uh, i mbiri vogli bandi e më thot i dite që me qenë se nuk i ke pasur ti gjera, nuk të thot që mështë i ke masun. Dhe me të drejtë. Po, po, po ti ketë prejteja? Shko, jo, jo. Dhe me qëfar prejta i prejteja? Jo, qëfar presin ata prejteja? Qëfar presin, prej presin ata nga familia? Qëfar support i presin? Tim I madhin mos gaboj është mbi njëzet. Po, është në fakultet, bërë është për software, në gjinjë okay, software po, i po... Në dhe ka dy, femine, ka me dhe në që qëfar preta i nga familje, me qëfar e supporton? Jo, ka dy vjetë që ka, në ka kërkuar më nëzirë në punë, edhe i vogli ka punuar verë. Po, hmm? ta ha? ka kërkuar ty të nëzirë në punë? Po, ma ka kërkuar nxirë të dy vetë, të dy vetë. Ti nuk e lë Ma tjetë me dytin bëjt debat për profesionë, i themë merë një profesionë, bëhu me profesionë, se i pari e zgjodhe një profesionë, zgjidhe një profesionë. Ma tjetë, kam bërë një debat, sepse po i thoja që mos shif TikTok, i thash sepse do është një lloj do të smur nga këto pikën <laughs> dhe po debatonim sa e rëndësishme është shkolla dhe marrin këto raste pozitive për shkakun jo Apple-i, jo uh, Tesla, jo po këto, jo po tha, sa sa veta kanë qenë Ta pa shkollë. Sa ku janë sot. I thash po mirë, në një botë me 7 miliardë nuk është se kanë pas 200 milion veta fatin e madh që ti të kesh probabilitet madh, janë me gishtat e dorës. Dhe më thot një gjë që unë i kuptoj ato që kanë përballë. Aha do të ti se kupto fare brezin tim. Se